Adna në ndëdhjet. Kisha pas qef me njoft. Tani ati gjithmoni kanë thonë, dhe të si karakteristikë që si pas emri dush me shku, zguzon mu smu, mu anku, dhe të me pas ankesa se e ke emri është por, shpirtit të rak pas ta e me të gjithë. Edhe është para gjyku, ndoshta se jo vetëm emrat e vjetër, ndoshta para gjykuar, edhe për të parin, edhe për dytin, se guri, dhe të cili gur, guri tokës, dhe të gjithmon nëse dojmë i para gjyku, i në vëndë që ka dojmë e po, si që është dojmë e po, që është dojmë e po, fort, edhe luftarak dhe thot luft, e kanë mendu me luftetar, dhe thot të dy e kanë forcin më shumë, vjen që di për shumë, që karakteristikë është forcia e emrit, dhe thot që të dy duhet me qenë të fort, na gjithmonë luftojmë, dhe thot gjdo dit duhet me qenë luftarak, për gjdo dhe prim tonin, për gjdo angazhim tonin, dhe thot për me... Kjo është jetu. Si familje, se qëfar cilësoni më shumë, cilson, këtë rast ju e keni... edhe në fjallore, dhe kuda, ka kështu, dhe thot... Po, për shembull, qysh i paragjikojnë, e ki po emrat e familjes Skënderbeut. Me thonë janë emra serb. Se du të më kanë ata emra serb, kur ata si slav kanë artë na, me na pushtu, me na mor atë që u kanë e jonja. Dhe me thonë, jo veç, ato, po edhe emra tonë kanë dashë mi morë. Dhe me thonë, pëse ti me paragjiku, a ju kanë emrë Shqip. Nuk... Tjetri që ka artë, te ka morë që atë emrë të te. Jo na prej tyne, se na jemi që të autokton. Tjertë ka në artë e na, dhe me thonë, jo vetëm tjera gjana, po edhe emrat i kanë morë, ose shpesh, për shembull, prej i trashëgimi, se kem pa, gjdo herë që mundohen, shumë gjana që janë den, baba den tunat, dojnë me i marë dhe me i këthyën sikur të tyë. Dhe me thonë, këto nuk ka kur farë para gjykimi ose më dyshin këtë qështje. Se nëse motra e Skënderbeut e ka pas një emër, qëfar do qoftë u kanë Shqip, e nëse ekziston një emër tjetër, do me thonë është marë prej neve, nuk i kemi marë na prej tyre. Për shembu Bora, shpesh e parajykojnë se është emër Seb. Bora është Shqip. Jo, është emër Shqip edhe dhije që është për Borën. Po, realisht. Po ka Bora emër... Po, gjithse si është mendimi i së cilëve, më varët se që... Me thonë, kejnë varët shka do me po ti. A do me po një di shka të një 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 shka të do të ndihet për i përjardhjes. Po, për sepse të gjithë e dim se kemi qenë jetër feti, sa është shpallë po, prandaj po e them. Me një moment, organizimi i familjes ka pen, u koni orientu më kafeja, u dhecit e familjes, dhe thonë, kanë dash me bat një orë. Vjen një fazë tjetër ku familja ndodhet në luftë, edhe vendoset. Dhe më thonë, emrat që ka shku një orientimi emrave, minjëherë pas luftës u konë qlirim. Do të thonë kanë vazhdu minema, se në qatë moment janë di. Nëse këthemi, për para një sëri, për shambull, me pyjtë babin dhe, mëse tjetërin, ose tjetërin, ju kanë të regu brez pas brezi, dhe i ku dalin të krishterë. Do me thonë, ku dalin të krishterë, thonë zina ma që ka tutje. A më guptonë, vetë, ata i kanë mësu shumisën e rasëve, nuk të regojnë që vazhdo një ema, se pas emrave, 2-3 emrave, 4 emrave, musliman, se këta janë bjera musliman që janë vendosën mas pushtimit Osman. Do me thonë, pse na mos me shku para pushtimit, që atje ku jemi kanë si shqiptarë. Kjo është... Po edhe ajo është historie jona, nuk jom pro ndoshta, po gjithsesi unë mendoj që... Do thonë, nëse vazhdojmë para pushtimit, edhe fetarisht nuk... Po, unë mendoj që edhe fetarisht nuk obligohesh nga feja që të vësh emra me fe, por feja të obligon të lësh emra me kuptim. Në një farë formë, dhe më thënë, me sa e di unë, edhe aq pak sa e njo, e di që ne si njerës, i qeni njerëzore, jemi të obliguar që t'japim emra me kuptim, edhe ta dim zanafilën e ati emri, pastaj, është zgjedhje personale se cilit nëse vendos emra fetar ose emra të kumbit që i përket. Po zakonisht, feja islame ka emra që burojnë nga Kurani. Po prapo, janë me kuptim, që se si e kanë kuptimin e vetë. Po përse me po se Kurani atje jam në atje arabisht, i ka krej, si ka Shqip. Pa mërësisht të asaj, se përse edhe të feja katolike, për shemë, janë nga Biblia e mërë. Po, edhe të feja katolike njëjtë kapë konsiderohë. Po, prapo, janë kuptimin e vetë. Me librat e shejtë, është natyrshë. Edhe gjua dhe emre janë pasurinë.